إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنا نحن نحيي ونميت ونحن الوارثون صدق الله العظيم. Falëndërimi dhe lavdërimi takon Allahut dhe Xhaleshanuhu. Allahun Xhaleshanuhu falenderojmë, prej tij falë dhe ndihmë kërkojmë, dhe ka salavat dhe selame në këtë ditë të bekuar të xumas, i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që e pasuan dhe pasojnë rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të respektuar vëllezër besimtar, do të jemi bashkërisht sot këtë ditë të bekuar të xumas, i që do të mundohemi të shpjegojmë emrin e bukur të Allahu Xhaleshanuhu El-Warithu. Emri i bukur i Allahu Xhaleshanuhu El-Warithu në gjuhën tonë ka kuptimin trashëguesi. Një ndër emrat e bukur të Allahu Xhaleshanuhu është edhe emri El-Warithu, trashëguesi i përhershmi pas shkatrimit të krijesave. Emri i bukur i Allahu Xhaleshanuhu El-Warithu është përmendur në Kur'anin famëlar, edhe ato disa herë. Ajetin që e lexova para jush është ajeti 23 i surës Al-Hijr, ku Allahu Xhaleshanuhu na drejtohet dhe thot: "Wa inna la nahnu nuhyi wa numitu wa nahnu al-warithun." Ne vërtet jemi ata që japin jetë e vdekje dhe ne jemi trashëguesit e gjithçkaje. Nëpërmjet këtij ajeti kuranor, Allahu Xhaleshanuhu na tregon për pushtetin e tij të plot, për të filluar krijimin dhe për ta rikthy ata sërish pa vdekjes. Allahu Xhaleshanuhu është ai që i solli krijesat në ekzistencë, kur këto krijesa nuk ekzistojshin më përpara. Allahu Xhaleshanuhu është ai i cili do të na bëjë të vdesim, do të jetë ai i cili do të na ringjallë përsëri për me na tubu ditën e Kiametit, ditën e ringjalljes. Allahu Xhaleshanuhu na njofton, na informon se ai do të jetë ai i cili ka me trashëgu tokën, gjithçka çka ka në ta, dhe se tek Allahu Xhaleshanuhu do të jemi ata të cilët do të kthehemi prej te njeriu i parë deri tek njeriu i fundit. Imam Taberiu këtë ajet kuranor kur e shpjegon thot: "Ne jemi ata që e trashëgojmë tokën dhe çfarë ka në ta, duke i bërë të vdesin gjithë. Kur të vijë momenti, kur të vijë ajo kohë, nuk mbetet askush i gjallë pos krijuesit ton, Allahut Dhul Xhelal." Në surën Al-Anbiya, ajeti i 89, na i përkujton një pejgamber të dashur të Allahut Xhaleshanuhu, Zekrijain alayhis salam, i cili e boni një lutje tek Allahu Xhaleshanuhu, e lutja është kështu:
wa Zakaria idh nada rabbehu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul varithin. Kujtoje Zakarian kur i u lut Zotit vet, o Zoti im, mos më le vetëm pa fëmijë, sepse ti je trashëgimtari më i mirë. Allahu xhaleshanuhu na tregon rreth Zakariait alayhis salam, i cili ishte pejgamber, ishte adhurues i Allahut dhe xhaleshanuhu. Kur ju lut që ati Zotit i dhuronte një djalë i cili në të ardhmen edhe ai do të jetë pejgamberi Allahu xhaleshanuhu. Historinë e këtij e kemi në surën Maryam dhe pjesë në surën Ali Imran. Mirë po na sot do të përmendim vetëm diçka prej historisë së madhe të Zakariait alayhis salam shkurtimisht. Allahu xhaleshanuhu drejtohet dhe thot, kur ju ka lut Zotit vet Zakariait alayhis salam, i ka thonë, o Zoti im, mos më lër vetëm, mos më lë mu pa fëmijë. Allahu xhaleshanuhu Zakariait alayhis salam ju luft fshehtazi nga populli i tij. Mos më lë vetëm pa fëmijë, pa djalë, pa trashëgimtar, që do të kujdeset pas meje për mësimin dhe udhëzimet e njerëzve. Përfundon ajeti kuranor ku thot Allahu xhaleshanuhu, ti je trashëgimtari më i mirë, që do të thotë se kjo është edhe një formë e falënderimit, një formë e lavdërimit që ja ban Allahu xhaleshanuhu në duan e tij, në lutjen e tij që ja bani Allahu xhaleshanuhu. Pastaj vazhdon Allahu xhaleshanuhu dhe thot, ne ja pranum lutjen dhe ja dhurum atij Yahyan, ne shërum tërpsin e bashkëshortës së tij, që do të thotë se bashkëshortja e Zakariait alayhis salam ishte një grua e cila nuk bëj ke fëmijë, por Allahu xhaleshanuhu bën atë që duhet bëhet, nuk kërkon sebepe, nuk duhet sebepe për Allahu xhaleshanuhu, siç përmendet në ajete tjera kuranore. Allahu xhaleshanuhu veç urdhon dhe ajo bëhet, kun feyekun, bëhu dhe bëhet. Kurse në surën Al-Qasas, ajeti 5, i kemi një ngjarje tjetër ku Allahu xhaleshanuhu thot, wa nuridu an namunna ala alladhina istad'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatun wa naj'alahumul warithin. E ne donim t'i lartësonim ata që u shtypën në tokë, t'i bënim prisë dhe trashëgimtar. Nëpërmjet këtij ajeti kuranor, Allahu xhaleshanuhu e përmbushi një premtim në kohën e faraonit, i cili e shpalli veten e tij si sundues i asaj kohe. Dhe faraonit nuk i vlejti kujdesi që e ndërmor përballë caktimit të Allahu xhaleshanuhu, përballë sunduesit të gjithësisë. Ata që tha Allahu xhaleshanuhu ndodhi, kurse të gjitha premtimet e faraonit ranë në ujë. Këtë e përmend në surën Maryam në ajetin e 14, ku Allahu xhaleshanuhu thot, inna nahnu narithu al-arda wa man 'alayha wa ilayna yurja'un. Vërtet, jemi ne që e trashëgojmë tokën dhe gjithçka që gjendet në të, dhe ne
dhe tek ne do të ktheheni të gjithë. Kjo do të thotë se Allahu xhaleshanu është trashëguesi i të gjitha krijesave, sepse ai mbetet pas të gjithë krijesave, ndërsa të gjithë njerëzit e gjallë, çfarëdo pushteti që kanë, çfarëdo udhëheqësi që kanë, çfarëdo mbretërie që bëjnë, një ditë vdesin, sepse nuk jemi askushi prej neve trashëgimtar të pasurisë të cilën e kemi. Nuk jemi trashëgimtar edhe të teshave tona, sepse në ditën kur ne largohemi nga kjo botë dhe këto tesha që i kemi, na i largojnë, na i veshin qefinin, dhe qefinin e morim me veti. As një tesh, çfarëdo firme që e vlem, çfarëdo firme që e mormi, nuk e mormi me vetin. Ato i jesin njerëzve që i kemi pas vete, njerëzve të gjallë, që në shumë të në rasteve sot e kësaj ditë, sot në këto ditë, e shofim se ato tesha dhe zhdukën, fugën e kështu me radhë. Tregohet njëherë një mbret i cili kishte mbledh shumë pasuri, me të cilën pasuri ndërtoi pallate, mblodhi thesare të panumërta, të cilët nuk mujt këti numërojë, se u dike ku e ka fillimin e ku e ka mbarimin. Me vetaj menoj këtë se pasuria dhe pushteti i tij kanë me zgjatë për gjithmonë. Në hyrjet pallatit vet kishte shkruajt: kjo mbretëri i përket për gjithmonë mbretit. Mirë po kalun vitet, mbreti u plak, një ditë u smu shumë. Kur ju afru vdekja, ju kërkoi njerëzve që i shërbenin që asillnin thesarët, arin, dokumentet, i këshirë ke krejt me malë, por e pase me vete nuk mundet me morë kur gjanë. Një dietar që ishte rrethti tha: sot, pe e kupton se pronari i vërtet nuk je ti. Gjithçka që kishte, ishte amanet. Al-Warith, trashëguesi, është vetëm Allahu xhallashanuhu. Pas vdekjes mbretit, njerëzit u shpërndan, disa ja morën pasurinë, disa ja morën pallatin, disa ja morën tokat. Pas disa brezave, askush nuk e përmend ma emrin e tij. Edhe koha pallati u rënu, mbeti vetëm toka, ndërsa ne nga kjo ngjarje mund të kuptojmë se në këtë rast trashëgimtari i vërtet është Allahu xhaleshanuhu. Pasuritë tona nuk mbetin gjithmonë, pushteti jon nuk mbet gjithmonë, fama jon nuk mbet gjithmonë. Vetëm veprat e mira janë ata të cilët na shpëtojnë nëse jemi nga ata të cilët bojnë veprat mira, dhe do t'i shfrytëzojnë të gjithë to begatit të Allahu xhaleshanuhu vetëm për një qëllim: bojmë punë të mira, bojmë vepra të mira, sepse shumë mirë Allahu xhaleshanuhu ka shpjeguar në surën Maryam ajeti 14, ku thot: inna nahnu nuthiru al-ardha wa ma 'alayha wa ilayna yurja'un. Vërtet jemi ne që e trashëgojmë tokën dhe gjithçka që gjendet në të, dhe ne do të jeni, tek ne do të jetë kthimi i juaj. Prej fryteve të besimit në emrin e bukur të Allahu xhaleshanuhu, Al-Warith, trashëguesi, është se Allahu xhaleshanuhu është i përhershmi pas shkatrimit të gjithë krijesave. Allahu xhaleshanuhu mbetet i vetëm. Allahu xhaleshanuhu është i gjallë dhe nuk vdes asnjëherë, ndërsa njerëzit dhe xhinët dhe gjitha krijesat tjera, siç e kanë fillimin e vet, një ditë do ta kenë edhe mbarimin e vet. Një ditë do të vdesin. Do të vijë koha kur gjithë krijesat do të vdesin, nuk do të mbetet kërkush përveç madhërisë së Allahut dhe xhaleshanuhu. Prej fryteve të besimit në emrin e bukur të Allahut xhaleshanuhu, Al-Warith, trashëguesi, është që mos lidhemi shumë për dunjan, ta kujtojmë se dunjoja është e përkohshme. Pastaj se bindja se kjo dunja, çka kanë ta, nuk i ka mbet para neve kërkuj, po
nuk i mbetët edhe mas neve kërkuj. Vesh të shofim gjishrit tonë, babalarë tona, nanat tona, gjyshet tona, që kanë shku në ahiret. S'kanë morë me vete kur gjohë vëllezër të ndershëm besimtarë. E njëjta gjohë ka mund kone edhe me neve. Nuk mund të ndryshojmë sepse nuk është ndurë tona ndryshimi i kësaj. Sa më herët që e kuptojmë këta, ajo është ma mirë për neve vëllezër të ndershëm besimtarë. Lojmë veprat mira me të cilët do të vazhdojnë edhe pas vdekjes tonë të na kujtojë dikush. Ta lojmë një punë të mirë, ta lojmë një fjalë të mirë, të kujtohemi për mirë. Mos jemi nga ata të cilët mos na e kujtojnë edhe emrin për zullumit që kemi bërë kur jemi konë dënjo. Por që jemi nga ata të cilët na përmendin sa herë që të përmendin të emri jon, ne në ahiret kënaqemi. Jo nga ata të cilët kur përmendemi për keq në ahiret ne të gushtohemi edhe në ahiret për veprat e liga që i kemi bërë në këtë dënjo. Prej mirësive, prej fryteve të besimit në emrin e bukur të Allahut xhaleshanu el Varith, është edhe se bindja se kjo dënjo, madje çka do e mirë që ka kjo dënjo, sa do e vogël apo e madhe qoftë kjo, nuk është veprimtari që vetë njeriu e ka bën. Se shpesh herë ne ngatrohemi dhe thojmë se çështu vetë jam bën. Shkollimin vetë kam kry, edukatën vetë kam bën, pasurinë vetë kam bën, veturën vetë kam bën, shtëpinë vetë kam bën. Krekosemi. Këtë vetë kemi bën. I harrojmë edhe prindërit tonë. I harrojmë edhe prindërit tonë. Me në mend deri ku shkon gjendja jonë. Na do të jemi nga ata të cilët ja dim falënderim Zotit xhaleshanuhu për çdo mirësi, për çdo begati, sepse jemi krijesa të Zotit xhaleshanuhu. Krijuesi jon është Allahu xhaleshanuhu. Ai Allahu xhaleshanuhu jep kujdo çfarë doje. Vërtet Allahu xhaleshanuhu është pronari i vërtet çka do të kemi në këtë dynjë. Edhe pasurinë, edhe iftibarin, edhe jetën. Çdo gjë, besimtari dhe besimtarja duhet ta kuptojnë në këtë formë dhe në këtë mënyrë. Vëllezër të ndershëm besimtar, bashkarisht e lutim Allahun xhaleshanuhu që emri i bukur i tij ta shtolisë fillimisht mendjen tonë, ta shtolisë zemrën tonë. Ta kuptojmë edhe këtë emër të bukur të Allahut xhaleshanuhu dhe të lutemi me këtë emër të bukur të Allahut xhaleshanuhu çdo ditë dhe çdo natë. Pasi që ne jemi edhe ka fundi i shpjegimit të këtyre emrave, sot është emri 97, vazhdojmë kemi edhe 2 emra për xhumat të ardhshme, vash Zotit xhaleshanuhu që t'ja u hapim deri diku hakin këtyre emrave të bukur të Allahut xhaleshanuhu. Dhe vash Zotit xhaleshanuhu që kemi sebeb që ta kuptojmë mirë, ti kuptojmë mirë këto emra të bukur të Allahut xhaleshanuhu.